Në lagunën e Mergjanit në Lezhë, peshku dhe ngjalat janë zëvendësuar nga gaforja blu. Kjo gjallëse ujore ka pushtuar këtë rezervat natyror prej 4 vitesh. Tonelata me gaforre bien çdo ditë në rrjetat e peshkatarve, çka dëshmojnë edhe këto pamje. Vetë gaforre, cile? Shkoj, nuk lënë zhjo më më të hiqë. Një ole, zhjeshka e qëtë forë, tonë, aty bërën. Tone e hanë, tone e qëtë forë, qërë. Që i zanës kjo? Kjo kopi këtu tash, edhe. Që? Kjo gjallëse ujore ka mjaft vlerë monetare, por sipas peshkatarve në Shqipëri mungon tregu. Në këto kushte gaforret i nxjerrin në breg për të ngordhur dhe më pas i hedhin sërish në lagun. Këtë gaforre tash janë e lam. Me atë një me të rrezik 4-5 orë me këtë temperaturë që është, ngordhet. Edhe hidhim, ashtu që paktën mos shtohet, aq sa kena mundësi. Me ble kush se ble, se të regon. Skatër? Skatër, absolutisht. Ja, po ishe vetë. Na i lame ja i paradit ose i mas ditë sa të ngordhen, që mas më shtu, mas më dojnë detë mi këmur shtu prapë për marë prapë, edhe atë i hidhim prapë si me thënë nujtë ngordha, mas i ngordhen, se s'ka rrugë tjetër. Nuk ka rrugë tjetër. Pushtimi i lagunave nga gaforja blu po dëmton rënd sektorin e peshkimit. Sipas peshkatarve, kjo gjallëse është grabiçare, pasi zhduk peshkun dhe shkatërron materialet e peshkimit. Ka disa vite që kjo është gjithë e shtobje. Qo se me këtë ritëm dhe me këtë masa, jo se që po mërë shtete këtu, këta në drejt të gradimit. Nuk mund të hidhë, jo që me hidhë rrëta. Por në që ose vazhdo kështu nuk për hysh, asë me kam. Në te. Asë, kështu kështu ka dhe një forcë, te për të fort, me të pa shto qizme në të shkuen. Që ose, mund të thua qatë më nën me shto. Kjo shtetit duhet të rhyj, nuk them asë për subvencionim, asë nuk them se si që janë kanalet mund të pastrohet e kanal kullu, ose mund të nërpritën ujnat, edhe nuk është të ma. Kjo është një specie ujore, që vetë mja mënyrë ashtë, e vetëmja mënyrë është në qovë se shteti nërhyrën me një investim për me bërë një përpunim të sajna ose me gjithë i të regja shtetit. Për ndryshej, grupet e peshkimit, subjektet që jashtë sot, janë të falimentume. Komplet. Ilëshon rritat sonde, rritat mund kushtojnë 200-300 mil lek, nesën mjesë duhet me prej. Ku ja deli herë, për shdo ditë, herë dy ditë me bërë 300 mil lek, më shto? Peshke rritat materiale e nuk bërë të fjallë. Kjo nuk e len kjo. Kjo turret vetëm me grabit, me hangër, se do të me hangër diçka jo. Edhe s'ka. Ka qit forgjë shko. Nuk mund të lëshë rret, e ban rretin e ri, sa e ban rretin e ri, aja bjen, se bjen mushët grumbull, e shkuj se do me ikë për rretet e e shkuj, që mi po rretet, mund i bashma, ka 200 lek, krye 2 ditë, 3 ditë, nuk ka. Pesh nuk ka, na hajtë si me thonë për ekonomin, hajtë se për ilqojmë, edhe s'ka është. Situatën ngjashme paraqitet dhe në lagunën e Kunevainit dhe bregdetin e Shëngjinit dhe Talës në Lezhë.